Tëtë persona kanë rënë në prangat e policisë shkodrës dhe tre të tjerë janë shpalur në kërkim për mashtrime kompjuterike. Operacioni policori koduar North Forex buloj se për një viti shteta si Polak, Power Vision Tech, bashkjetu e si ati asë dhe 38 vjeqari këmë, kishën kryuar një skem mashtrimi kompjuterik në përmjet programeve dhe platformave të ndryshme, si Vici Dial Forex dhe Exchange, Në dëmë të shtetasve të huaj, kërësisht atyre Gjerman dhe Espanjol, për zbatimin e skemës që ushtrojnë në lokacionet të ndryshme, Polaku kishtë rekrutuar si menager shtetasit shqiptar me inicialet e kënë 22 vjeqe o shë 20 vjeqe, a bët 30 vjeqe, sa a 21 vjeqe e o 29 vjeqë, sa 24 vjeqë, në të 26 vjeqë dhe y do 27 vjeqë. Nga jetimet e dritanishme ka rezultuar se shteta si Polak me qëllim shmangin e jetimit pas operacionit kontar kundër mashtrimeve kompjuterike, kishtë bërë që regjistrimi në të gjithë punojzve dhe kishtë vijuar të ushron të aktivitetin në fjalë në mënyrë të fshetë, po vjojnë hetimet për verifikimin e të gjitha investimeve në pasurit të luajqme dhe të paluajqme që kanë bërë personet e përfshirë në këtë veprimtari në koordinim dhe më autoritetet Gjermane, Spanjole dhe Polake me qëllim konfiskimin e të gjitha seteve të përfituara nga kjo veprimtari e paliqme. Njëkosi shvion puna për evidentimin e të gjitha subjekteve call center që ushtrojnë aktivitetin e tyre në mënyrë të paliqme më anë të mashtrimeve kompjuterike, brënda apo jash Materialet i kanë kaluar prokurorisë së Shkodrës në ngarkim të këtyre shtetësve për veprat penale, pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, mashtrim kompjuterik fshehje të ardhurave, ushtrim i një aktiviteti tregtar të paligjshëm, mospagimi taksave dhe tatimeve, si dhe punësimi i paligjshëm.